Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e motit në televizionin shqiptar duke bërë analizë në shkallë europiane. Anticikloni afrikan do të ushtrojë aktivitetin e tij në të gjithë kontinentin europian, duke na shkaktuar mungesë të theksuar të rreshjeve, por dhe temperatura shumë të larta për periudhën edhe në territorin e Shqipërisë në fundin e muajit. Pra për orët në vijim në vendin tonë do të kemi kthjellime dhe vranësira mesatare në zonën perëndimore, ndërsa përgjatë verilindjes dhe juglindjes mjegulla fenomeni kryesor gjatë mbrëmjes. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera në zonat malore -10, zona qendrore 1-20 grad, në Bregdet 9 maksimumi 19 grad Celsius. Por edhe në Kosovë për ditën e shtunë do të kemi mjegull të dendur në mëngjes. Gjatë ditës do të ketë diell. Temperatura do të jenë me rritje 3-5 grad në mëngjes, gjatë ditës 9 maksimumi 14 grad Celsius. Për 24 orët në vijim në vendin tonë nuk pritet ndryshime. Na pret një tjetër dit me diell, përjashtuar verilindjen dhe jugun e vendit, ku do të ketë fenomenin e mjegullës në mëngjes. Temperatura do të jenë me rritje deri në 20 gradë Celsius. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, duke ju lënë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.